Ka vdekur vlla. E di, e di, ba. Gabova, nuk jam Po, çunë. gab, s'ka gjë, edhe unë kam bë gabime, rëp, më shumë se ty. Ke të falme, rëp, Gjithë se. njerëzit jemi bëjmë gabime. Të më falësh vlla. E di pse e ke të falme, vetëm se je i ndërgjegjshëm, më bisha, që e kupton gabimin. E kupton. Se ndihem keq vlla, nuk ma zën gjumi gjithë natën, e kupton. Jo, më vllaj, se edhe unë me shajt në njonin. Iko i muhabet, le, mos e diskutu. Ama zio, o zio, do të bëj i këshun, i pyetje ty. Për shembull, ty para se të mbyllen këto adresat, dalin working? Ja, ne i bllokojnë direkt. I bllokojnë direkt, o kos. S'më lejnë fare. Pra që këtu ma kanë mbyllë mu një account, o zio, më doli working tek No, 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 no. Ti ke bo gabimet, ka paralajmëru TikToku, mu s'më paralajmëro fare. Ka thuar, po si ka mundësi më zio më po? Ka gjo më bërë. Po herë me të respekt. Kam mësu. Bluza, sot e vesha, më kujtove kur të pash baba. Më rëp shtëpie, sa vesha këtë bluzë më kujtove ti. Kuljo. Po i mirë 600 veta kam live, ti që komentove, po i kam njerëz tamam rëp, që më ndjekin për bë muhabet. Ore, me thënë të drejtën o vlla, ti jem realist, mua mos ka bërë gjithë kozi, po vetëm çam kanë ngacmuar këtu kot pa lidh. E kupton kot, i ka ato batutat e veta kot. Pa mua nuk as nuk më ka kështu. Po nesër. Po vllai im, audienca është se s'di zio me bë dallavere me net nga 30.000 veta live. E rëp kur ti doj Mos më ka ka. bërë gjithë kozi, e kupton, as i ka Nuk bërë si gjithë kozi. bie. As A, njëri, zio, as s'ke kujt, si që ka don, bërë në, një në. keq as kujt, o vlla. Jo vetëm kozit, as zios, as as kujt, o vlla, për zotin e madh. 2000 veta i puth, 7 2000 veta i respektoj ma i fort, rëp, i kam tënë jetën. Po të time. respektuar më kanë respektuar të gjithë, vlla, e them. Edhe ta që futen për live edhe këto kush do qoftë. Po edhe unë i kam respektuar edhe populli që më suporton mua. Po them kohë që më respektuar, më respektuar, më të kam pas me ty. Ju jeni xheloza, thot njëri. Po, peshinca. Po qa jemi xheloza në Shqipe, ti si e ke ti? Fi 2 me niveli 25 valla. Po qa jemi xheloza? Po qa, kujt, kush janë xheloza këtu? S'me kuptoj, ne tre jemi, kush? Po zio, çaj të bëm alla që se ke menin? Jam unë xheloz? Ju mush për poshtë jam rëp. Ue, do Rëp ti. shkë për poshtë, ka maja më të shirë. Kush më gjujti mër? Për poshtë, vlla. Më çka po Ka kap zio. direkt për sipër, e kam pas për sipër, për Allah. Edhe e mshela, e ja vuna për poshtë se e disha se të shkoje për poshtë. A fitove? Da, bëni çik like gjithë, rujt Zoti gjithë, respekte për gjithë. Jo, super lojë, o Shaka- zio. mra. O zio, a quhet bixhoz kjo lojë? Jo, vllai, duhet shkollë, të, o, zi, unë e po e piqas. O zio, qa ke bërë në gjë, vlla, si ke qenë? Po Klev, por zotën ka dalë zoti, i ka pru zoti punë sikur duhet, edhe kam fillu tash punë kamerier, punë i poshtë, desha pares vetë se kisha frikë, se kesh t'ja u bon mes Dubajt atmosferë të papame, po shparë ku isha të lyt me atë, po e fika, masi e nezën qunat, bokset para aty mi dhonë zarm, po e fika live-in. Will Mine, thank you so much for following the new account. E, të pash një ditë me Xhali Skënderin. Par dje ka ardhë për Shqipëri, ë, E, sepse ai nuk më të pas më Xhali mirë. Skënderi. E shumë, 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 shumë faleminderit. Këtu e ke E, 100% Xhali se ka Skënderi, Xhali Skënderi është Flori, për zoti, se unë jam ul tavolinë edhe është, nuk e di, për zotin. Më shkruaj o peqin. Rrit zotin, këto. Respekte për babain tënd, vlla, është njëri i Shumë, Flori shumë, shumë fare dhe faleminderit. Rrit zotin. dhe i muhabetit dhe i tavolinës, respekt. Jo, vlla, o pa ndashu, nuk marr pjesë. S'është për nuk ka, po e nesër është ta dhon shkoj në Big Brother. Po, unë nuk marr pjesë dot. E, po çfarë thonë këta? Doli zi ai Flori rë këtë. Se di. O Kleva, a ke apliku për Big Brother? Po, kam aplikuar. A të kanë thirrë? Jo, s'më ka thirrë njeri. Si ka mundësi o, o zio rëp, se për herë kena bo shaka me Klevisin, me u ta dhe me bo kështu rëp për... Që duha jo them me të gjithë u ta. drejt, vlla, duha them me Po jo, po me bo shaka. Po si ka mundësi o zio se kanë marrë i herë, bu. Nuk kam ditur që ta aplikosh, se s'di, s'marr vesh, po aplikova kësaj radhe, e kupton, edhe nuk është se... I kam lëvizur gjitha gurët, po nuk e di. Ka bo gap, të të mu mush që i gap i vogël, se është të bo... Ta marr Ka pa. bo... Erdhën Ja birra. bo nuk është ta mush. Unë thom nga për ta nis për sipër. Mendimi jam, po game over, përshëndetje o vlla. O zio, Po Fulvio, zio, Nasov, e po zio, më fal. do ta them me skem, do ta them me kod, që ta kuptosh, se do ta kuptosh. Kam kontaktuar dhe me atë që e njeh ti që se e njoh dhe unë, e kupton? Që të ka thonë? La opinioni. Se e njoh dhe unë, e kupton, është djalë i mirë, po tha s'kam gjë në dorë, o vlla, nuk futem unë në këto muhabete, e ke parasysh? Ka lanë, ka ikë në Amerikë, është ka një javë do qëcim truni. Jo, jo, la opinioni, la Big Brotheri. Po pra, po, nëse njeh atë personin kryesor që njohon, Ore vlla, la Big Brother, la opinionist. Po, është, ma, vlla. aha, se njoh atë, nuk e njoh. E njeh ti, e njeh. O tam! Jo, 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 ai që thua ti la Amerika, jo, jo ai patrioti im, jo. Ah, Arbrin. E rujt zoti, jo ai, atë e njoh unë, kam vite që e njoh, se është patrioti im. Po po them la opinionisti. Jo, e thot për njonin prej anës tonë, prej anës teme se kam nipun, po. La kush është opinionisti tani? Aha, nuk jo se njoh fare këta unë, kush është ky? U si se njeh ti ti e fut në live me atë. Bravo ti Marius K. Aliaci. Bravo, ai është valla. I ke thënë e zio sa me koment. Që ta kuptoj zio, se unë po ja them me kodo. Se ndoshta mund na ndjekin këtu dhe ndoshta do më marrin, ne po thash kështu s'do më marrin pastaj. Se unë aplikimin e kam bërë, gurjet e mia i kam lëvizur. Ky jam unë valla, unë njeri thjesht jam valla. Ta them, popullin e kam gjithmonë me vete, më thotë tu pse s'futesh, pse s'futesh. Po këtë kam bërë valla. La birra. Qa ka live që shkovi 5.000 veta live? Ma boni ti follow Alex. Shkovi live 1500 veta live. I njoh që unë s'e di për ka, se vës më puno koka, e kam menën ke shiva rë poshtë sipër, më thonë drejtën. Më lini rahat. O vlla, kur ke bërë ti... Po çuna është akaunt i ri, më nuk ju ka Klevisi la çela. Sa kam hap. O zio. Çuna. Me që tani ra muhabeti, ma boni pak follow gjithë zion e du 10.000 veta për orë. E, o zio, sa, e, sa opinionista ka Big Brother Albania tani? Unë? Saranda. Jo, po të pyes ty sa Big Brother ka Big Brother Albania, sa ka opinionista ka? Të dy. Dy. Si se di ti, jo, e di që Shqipëria, se di ke ti, si se di ke ti. Po pasha Allahun, as jam ti një kishë, o kle. Po vlla, je futur dhe ti në live me të vlla. E njeh ti, e njoh unë. Arbër Hajdari. Po. Edhe Arjan Konomi. Nuk plesem unë në këto gjëra, nuk, nuk plesem unë në këto gjëra. Ka qenë, ka qenë. Është djalë i mirë, respekte për Arbër Hajdarin, po nuk plesem në këto gjëra. Është shumë djalë gvalit, për Zotin. Është djalë i mirë. Jo, pse puta ja Arbër Hajdarit këta fusi këtë të gjithë. Kë? O Venom. Këtë pra. Nuk ka gjë në dorë, o kozak, se më tha. Pse, i the ati? Po, e njoh unë personalisht, po, është djalë i mirë. Pa kanë këthy përgjigje ke zarfi që të ka ardhë, të lev? Jo, unë aplikova online, e kupton? Siç më, ka, më tha që duhet të aplikosh online, aplikova dhe... Kësaj radhe, se radhe e tjera nuk kam ditur. Po Florin, pse e morën më zio, s'morën Klevisin? Ka ristu me para për. Të dhe Klevisi nuk është një person negativ, po, më thënë. Por zotën unë t'jem Klevisin e vend në vend parë. Ky meriton të futet, po. 100%. Si dha një rurë dhe Ju faleminderit o vlla. Po motër, sta ka E, dëgjo vllai. Zio, Tera. Është Levis. akaunt i ri. Për te shakave, me rob shtëpie, me, me i dash kari këtit, vetëm ky të fut. Po këtë do thosha vlla, me i dash, e di qa them unë? Jo me i dash kari i Aleksit. Po me i dash kari Skënder Vishës, Mas, i thot, mërë, o kozak. si të thot, ti thot Aleksi, këtë do thosha unë, po ma more nga goja, po unë do thosha më përpara. Troç, pastër pa gabime. Ore, qa Me i dash kujtoni se është kari. Aleksi, se do më gatroni edhe me njerëz si një. Skënder Vishës, Të ju ti jap mbushi leje. mendjen Aleks Vishës, O kozak. që ti thot për mua fute djalin Big Brother direkt. Zio, pa Ore, kush jam unë? Pa një pa dy. Kush je ti? Ore, Kozak. Alex, Bra, kush je ti? Djali Skënderi një llap do. A je Alex Vish, a je Zio, ro. Ore Zio. Po, a fut jenë o Zio, ja qifsha jetën po s'të mbate atë kokën e vratit, o vlla. O palok, për Allah. Për Allah, o palok. Futëm një o Zio se ka mendër të futem aty o vlla. Për O zotin. palok. Zio, e, pa fute Zio se su bën nami. ro. Kozaku është i pis. Ro, fëmijës tash gjomin shkreti, më. Sa gjë djali, djali mirë e ka djali, për zotin. Sot s'kam faj këtë viz, apo jo? Jo, ore, jeni të dy në rregull. Palok. Jeni të dy shumë të mirë, e kupton. Prit zoti, o Klevis. Ju rrit zoti, të dy. E ke ëndër o Klevis, ha? Për zotin, po, për zotin. Po qa do bësh, më ja u fute, qa do bësh? o? Po ja lëm aty o vlla tani se mos do nuk bëhet plane vlla. Del nga vetja ti e bur, kam frikë o Zio se del nga vetja. Po jo më vlla ç'ke, mos e vri mendjen. Pjerdhi, thot një, po gjithë pjerdhin, o, se lat namë. Po. Ata ta tjerë s'kan Rob pjerdh. të shtëpisë i respekton këtë rregulla Klevisi më. Po, por. Vetëm e vetëm po i desh kari Gjaji Skënderit e bën vlla. Ti thot Aleksi, ti mbushi mendjen vlla. E kap aty e kap mat. E o kozak. Ti e për ti. Se me Gjaji Skënderin kam qenë tavolinën, po i desh roçka Gjaji Skënderit. A e ke provu në gjithë mënyrat e se janë të të futo Klev? Ë? A e ke provu në gjithë mënyrat? Në gjitha mënyrat për zotin, nuk kam më gur çat lëviz vlla. Guri i fundit ishte që aplikova, edhe pse s'dija se nuk di, e kupton, them realitetin. E gjeta mënyrën aplikova, s'po më them përgjigje akoma. Ka masë se sihet me atë... Me Jo atë- se s'më njohin, më njohin gjithë ore. Jo se s'më njohin. Se më njohin. Edhe më njohin dhe njoh. Po, Zio, unë e futa me rëp shtëpie. Ha? Dhe it's my homie, unë e futa. Si bësi kur më futi ky vlla. Unë të Po thash. pse ke një që më fute ti vlla? Pse ke një Atë thash, ik atje se do, do të marrin. E Po të pse ke marrin. një kohë sikur më fute ti vlla? Po unë të futa Se po po kishe futur ti do thosha, do të pranoj realitetin. S'ta A kam moje. kam zio kur ka qenë mrena atje, se ke qenë dëshimtar vetë dy tre herë. Po s'më ke futur ti te Ismajomi mua o vlla. Për kraje të fortë zio. rë. Po, rob, ka 5000-6000 vetëm la. Me rëpsh, po si ka mundësi 7 veta Zio, more? për mali, shumë faleminderit për follow e share e post, Zio, shumë Po faleminderit. zio, si ka mundësi 7 veta vota, më si. I rëptë, ja kam vjedh them unë zio. Unë kam frikë se kapet me Florin me shku në qitë radhë, rob. Ja, do të futem në fillim atë zio. Je pozitiv thot njëri dhe i drejt. A, 08. Të ruj zoti Shqipe, respekt. Nuk e votova, o zio, rëp. Është e vërtetë vlla. I dhami forcë atëherë në finale, valla, ta kishte fituar. Si bën Kozako sikur votoi mua, e ke parasysh ti. Unë dhash për krahë nga njëri. Ore këtu për krahë më dhe mua ti, unë e di. Edhe ti dhe Ziua, i pashëm kush më ka dhënë për krahë. Se më, mi thanë mua kur dola, mi thanë mua. Sa follow shkove, o zio. Pashëm, o, djali. Kapi 10 mijë në zio. Mos mendosja si pashëm. Faleminderit për gjithë shkallë. Kur dole e pashëm, më thanë, të ka dhënë ky support në, në live, në TikTok. E. Që kjo punë do të ka, rob. O, po tha, ka bërë ti ditë bujë për ty, o. E, thrasim atë mafia në zio, të bëjna 4 Po vetë. Kozak, ka bërë dy ditë burg për ty, ta dish. Po ta kanë bërë nga 2 vjet. kanë bërë valla. Dy ditë burg kam bërë për ty. Po se diti, djali. O zio, po, po po këtë lungon e Fierit, qa mendimi ke? Kështu si bën Gozaku, kam bërë dy ditë burg për ty. E lungo, Çuna, iko vlla, ik. ej, e, e di pse e hapa dha? Vetëm për Alex Bishën e çuna. O Lungo, luit Po sot. pse ne s'na njeti vetëm Aleksi njeti e vlla. Po prit, po prit të flas pak, të lutem, dy. Alex Bisha, faleminderit vlla, kam respekt për ty. Kozaku dhe Klevisi nuk kam gjë me ju, po ju po talleni me mua Sergi Mini, dilni, ikni. Unë s'u kam asnjë Po borxh. tallë e munë. Po ti Jo, ke ardhur Klevisi. gjithë unë Vallahi gjithmonë dhe që ke ke- ika mua vlla. O Lungo, për zotën Po. ti e djali mirë, e di pse se të kam pa boqona të bukura që ne na trego shumë nga Kolumbia. Po lungo më Po, thua prap, një jo. të vete që të kam sulmuar ty unë apo na një këto. Të lutem, o Alex, flas pak. Të lutem, një minutë vlla, të lutem. Unë për ty kam respekt se kam dhe i shok këtu që të njeh dhe ty personalisht, po nëse edhe Kozaku se qa ka me mua se di vlla. Të më çfarë kam bërë? Po Unë merr qa kam tua bërë me dili. Kozaku? Qa Ti kam- ke Vlla, jo, o zio, ti sa ke herë vit fut? ke heq follow-un, ma ke heq Iku djali. Jo, doli. Mafia, ku është mafia? Po goca zio, a pranoti? Po mora me gjithë qef, veç janë të mirë. Jena vetë. Është një i ri o zio, a do ta marrim? Është një në Amer- është pozitiv. Mos shajnë, po mor. Jo, jo, nuk do të shohoj, do çuditet Alex Vishi. Po të si.